Kryetari i komunës së Gostivarit, Nevzat Beta, priti në kabinetin e tij këshilltarin e lartë të komisionerit për pakicat kombëtare të OSBE-s, përgjese për Ballkanin Perëndimor, Natasha Andonovski Carter. Në një atmosferë miqësore dhe mjaft transparente, kryetari Nevzat Beta njoftoi mysafirin me historikun dhe me tekst të veçantë për bërjen etnike, të cilën e quajti një mozaik të shkëlqyer që Gostivarin e favorizon edhe në rang nacional. Qyteti i Gostivarit është qytet specifik në kuptimin pozitiv të fjalës, sepse kemi një mozaik të bukur të etniteteve që jetojnë në qytetin e Gostivarit. Kemi shqiptarë që janë shumicë, maqedonasit, turqit, romët dhe të tjerë. Edhe në këshillin komunal kemi këshilltarë që përfaqësojnë etnitetet e tyre. Qyteti i Gostivarit është një nga 5 qytetet më të mëdha të Maqedonisë dhe karakterizohet për raportet e mrekullueshme ndër etnike. Kultivojmë marrëdhënie të mira dhe nuk hasim në probleme, tha mes tjerash kryetari Nevzat Beta. Për të ilustruar faktin, kryetari Nevzat Beta theksoi se komuniteti turk, edhe pse nuk përbën përqindjen e parapar ligjore për 20%, gëzon të drejtën e përdorimit zyrtar të gjuhës. Në kuadër të dekadës së Romëve, tha kryetari Beta, komuna e Gostivarit është kyçur edhe me shumë përpjekje po kontribon në përmirësimin e kushteve të jetës për këtë komunitet, që përbën rreth 3% të numrit të përgjithshëm të popullatës. Në këtë drejtim përmendi financimin nga mjetet e komunës së Gostivarit, të qendrimit ditor të 7 nxënësve të komunitetit rom në qerdhi publike të qytetit. Shembull të përfaqësimit proporcional, kryetari Beta përmendi përfaqësimin e komuniteteve etnike në suaza të përbërjes së administratës komunale, ndërsa përjashtime nuk bën në asnjë sferë të jetës. Komuna e Gostivarit kryen investime në të gjitha vendbanimet, pa pasur parasysh etnicitetin e popullatës vendase. Raporte pozitive kemi ngritur edhe në arsim, kulturë, sport dhe aktivitete të tjera, tha kryetari Nevzat Beta, duke përmendur me këtë rast projektin e realizuar nga USAID-i në Shkollën e Mesme Ekonomike Komunale, me të cilën projekt kjo shkollë u shpall model për integrim ndëretnik. Si rëfim suksesi, u përmend formimi i këshillit rinor të komunës së Gostivarit dhe që përbëhet nga nxënës dhe student nga të gjitha komunitetet etnike. Nga ana e saj, këshilltarja e lartë e Komisionit për pakicat kombëtare të OSBE-s, përgjese për Ballkanin Perëndimor, Natasha Andonovski Carter, theksoi se vizita në komunën e Gostivarit realizohet në suaza të një raundi vizitash në komunat kryesore të Maqedonisë me qëllim të njoftimit nga afër me zhvillimet ekonomike, politike, arsimore e të tjerë.